Përshëndetje, unë jam doktoreshë Sara Kanani, mjeke në Klinikën Grande, e specializuar në trajtimet e mjekësisë estetike. Tashmë e dini që Klinika Grande është kthyer në një emër shumë të dëgjuar për ju dhe kjo vetëm falë partnerëve dhe brendeve që ne bashkëpunojmë, ku në krye të tyre qëndron Quanta System dhe lazeri i tyre Duetto MD Evo. Në fillimet tona, ndër takime të tjera me distributorë të ndryshëm, realizuam dhe takimin me Genalp Pharma, të cilët janë distributorë zyrtar të Quanta System, ku na u prezantuan variante të ndryshme të lazerave mjekësor estetik, ndër të cilët dhe Duetto MT Evo. Kështu, u njohëm për herë të parë me teknologjinë mikse, pra emetimi në të njëjtën kohë i dy gjatësive të valëve, si Aleksandrit dhe Nd:YAG. Si rezultat, ne zgjodhëm Duetto MT Evo si lazerin e Klinikës Grande. Duetto MT Evo nuk është një lazer i zakonshëm, por është një platformë e cila mundëson shërbime të ndryshme si heqja përfundimtare e qimeve, trajtimi i lezioneve vaskulare, trajtimi i mykut të thonjve, rigjenerimi i lëkurës ose trajtimi i lythave. Sot, numërojmë qindra klientë të kënaqur, të cilët rekomandojnë Duetto MT Evo dhe Klinika Grande.